Vazhdojmë të flasim ose për diçka tjetër. Atëherë duket se e kemi në linjë zoti Qollaku. Zoti Qollaku, besoj se tash po dëgjohemi mirë. Më vjen keq për shkëputjen. Është e kuptueshme, ishte duke folur për letrën e ligjvënësve nga Europa dhe Amerika dhe për rëndësinë e saj në këtë moment. Po, dhe po teksoja që kjo letër është te premisë ardhur në kontekstin e zhvillimeve të fundit në Kosovë, në rajon dhe me gjërë, e sidomos në kuadër të ngjecis dhe stagnimit të thellë në kuadër të procesit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Sigurisht që kjo letër e ka peshën e saj, mirë po nuk pritet të ketë një efekt më një hershëm sa i përket zhbllokimit dhe zbatimit të marrëveshjes së arritur në kuadër të procesit për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, sepse në fund të ditës ju takon të dy palët të përfshira në këtë proces që të bëjnë hapa konkret drejt zbatimit të marrëveshjes së arritur, dhe për aq sa kemi parë deri më tani, ka shumë pak shpresë sepse mungon vullneti politik nga ana e të dy palëve të përfshira në këtë proces për të ecur tutje drejt implementimit të kësaj marrëveshje. Prandaj jam skeptik që në një afat të shkurtër mund kemi përparim sa për këtyre çështje mjaft delikate. Çfarë impakti mund të ketë zoti Qollaku kjo letër tek shtetet në veçanti? Po, shtetet që shtetet dhe përfasusit e parlamentet dhe zyrtarët që kanë nënshkruar këtë letër, sigurisht përfasojnë shtetet që ja duan të mirën jo vetëm Kosovës, mirë po të gjithë Ballkanit Perëndimor. Dhe po them që kjo letër sigurisht që do të merret në konsiderat nga ona e vendimarrësve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Britaninë e Madhe, sepse i është adresuar saktësisht këtyre dy shteteve. Mirë po, e thash që nuk është se deri më tani ka munguar vëmendja nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, përkundërzi. Ne dim se sa thellë janë të përfshira Shtetet e Bashkuara të Amerikës në procesin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe nuk mund të fajsojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë pasur një çështje jo adekuate ose jo të mjaftueshme ndaj këtij procesit. Mirë po, po them, përgjegjësia përfundimtare bie tek shtetet që janë të përfshira në mënyrë të drejtë për drejtë në këto negociata, dhe ato janë Kosova dhe Serbia, dhe përgjegjësia për progres apo mungesë progresit përfundimisht bie te këto dy palë. A nuk dëshmon zotri Qollaku një letër e tillë që qasja në dialog karshi Kosovës dhe Serbisë nuk ka qenë e barabartë? Edhe mund të interpretohet kështu, mirë po mendoj që thelbi i kësaj letre nuk konsiston në këtë aspekt. Thelbi i letrës dhe qëllimi i kësaj letre është që të ketë më tepër këngulje nga ndërmjetësuesi, në këtë rast nga Bashkimi Evropian, që të bën hap pa konkretë ndaj në relacion me zbatimin e marrëveshjes së arritur. Dhe normalisht që kur sankcionohet njëra palë, të sankcionohet edhe pala tjetër. Mirë po, kemi parë dhe kemi qenë dëshmitarë që kësaj radhe është Kosova ajo e cila po i shijon sankcionet e hidhura të Bashkimit Evropian, ndërsa Serbia nuk është ndeshkuar, sepse përkundër faktit që edhe Serbia ka pjesën e vetë të fajt. Mirë po si duket ndërmjetësuesi në këtë rast Bashkimi Evropian, apo i dërguari special i Bashkimit Evropian, zoti Llajçak, dhe përfundimisht zoti Borrell, si udhëheqës i politikës së jashtme dhe të sigurisë.